Jo, përshëndetje shipe dhe mirë se erdhe tani videore për gaming. Mirë se erdhe shipe te loja Total Recall Battle Simulator ose shkurt TOPS. U kthyem shipe përsëri me këtë lojë, që s'kam luajt nuk e di sa muaj ka, mirë po ka qenë një ndër lojërave më të preferuara të mia që shumë të qeshëm ka pëlqyer çdo aspekt, si në combat, aden që rrohon, si karakteri që çdo kot, si grafika, si zona, sound effect-et të gjitha tjera. Kështu që shipe çapo do sot me bon, është që shekini pa dhe ju në titull, po du shipe me indesh mbretat apo liderat kunder rojtarve apo ushtarve të vet. Se dhe me thonë shipe këtu pusht, zhdo section, dhe me thonë zhdo kësi, zhdo unit, zhdo njësi e ka shipe ka një mbret. Tash nuk është mbreti që darë mu konë kingi. Adin, po e kam shipe me fjall, me thonë që është si lloj lideri që është një ndër më të fortive prej njësive të veta. Kështu që shipe unë e kom e provu deri sa po muj me shkua, dina muj ketë mi provu. Dhe me thonë të se cila njësi që në to e po këtë posh, kom ja qitë shipe mbretin më të fortin e këtyve, edhe kena me këshur se kush mundet me myt mbretin sa rojtar apo sa ushtar të vet mujnë me myt mbretin. Kështu që shipe ju e dini që mbreti apo lideri është më i fortë sepse ata që janë poshtë. Si për shembull një mbret apo një lider, ai mundet me jerrën një dy persona që janë më të vogël se ai është mbret për një arsye. Për shkak të e kanë zgjedh shipe njerëzit që ai më kanë mbret sepse është i fortë. Kështu që të parin shipe kena tribalin. Tribali shipe është në kohën e gurit që kanë qenë ata që s'kan pas thjesht rrien, e dini shipe, s'kam qef tash me full. Kështu që shipe mbreti i këtyne është mamuthi. Tash nuk e di shipe a është se cila njësi mbreti aj ma i shtrejti, apo thjesht nuk e di, na do qyrmi shipe aj që është ma i shtrejti, besa që është mbreti, edhe i funit, normal. Ok, të parën shipe po e qesmi që është mamuthi. Mamuthi shipe është do me thonë që kjo qene to e po, se pas në arru shipe pak me lujt me këtë lojen, mamuthi shipe është mbreti i këtyne. E këtash na shipe kena mja qitë që ta që janë kluber, që janë me drum. Kështu që pjaqes me një 10, sepse aden ky mamuthi shipon shumë i fortë sa i përket. Që shipe kush janë këta? Janë qëta që po ishini. Të me thonë janë me drun, aden. Kështu që shipe kena me i këshyrë mu rëj, okej? Okay? Ajde, ajde ta shojmë. Qa po i bën mamuthi, vetëm pak shipe më falni. Pjaqshojnë edhe pak zonin shipe për meni edhe ju pak aksion, okej? Okay? Oh, okej, okej, okej. Okej, lideri po i shkatron. Që që shpishkel me kom. Shune, vetëm me shkom. Oh my god, vetëm me kom shipe i ka myt ky. Edhe veç pak me këtë hunën i ka godit. Para meni nëse sa i fuqishëm është. Ata e shipe në to e posë këtë dëma shumë se kaq. Ta provojna shipe me i qit. Nja 50, se on shumë me qit ma shumë. Ta provojna tash. Apo mundet me bon diçka? Oh my god. Besoj që Allah ta i shkatron. Shumë nësa shumë ka. Qish po bëjnë. Okej, okay, e kanë rëzu për tokë, ja, mo apet. Apet është shumë gjallë, shipe kjo, është shumë, shumë gjallë. A, këtë fundit, vesh me një shkelm, që ku e ka këtë dit me shkelm. Besoj shipe se pi pëlqen që kjo veni që e ku morë, që të mopën, e kon fjallën, është një mop shipe shumë e mirë. Që mujnë njerëzit me ro edhe pusht. Adin, mirë po mujnë edhe këtu naltë, morej nuk kam problem. Na shton është pak e bardh, adin shumë bardh veni. Po me nëson e bardh, po du me thonë shumë e ndryshme, po ej, nuk është e kjeqe. Kështu që shipe e po që qëta sun kanë mujtë kur zho me bo. Ta provoj në shipe tash mja kombinu pak. Me ja qitë do qësi, ose jo, vesh pak, po kam qef qësi protector. A, këta protektura ndukët vetëm mbruan, pjaqes shipe një 100 qësi, se janë kogja dëpt këta. Dhe me thonë shikane shipe që shduken, janë me shield, që mbruan, kështë një asyt që shduken, oke. Okay. Hajde, hajde. A, shipe lideri, kështë në shipe, kështë në qa bubon lideri. Që që kanë zonë në mes? A, kjo është i shkel, këta mas parjas nuk jenë të i bot damage këtina.
Shikan e këta s'kan me qka me sulmum as pari. Po janë doj sulmume që t'shildin, po kjo shildin s'po bën kur gjon. Këta protektorat zakonisht janë për me imbrojt, dikën që është pas këtyre. Ok, ka jetë edhe kjo i funet. A, e myti edhe këto. Dhe me thonë Shqipe, une muj me thonë që as një damage nuk ja kanë bon që ta protektorat. As një damage. Ok, që ta Shqipe besej që mojnë mi bon dishka. Pi qesmi Shqipe njëherë një 14, se janë nashtat furt këta. 14, dhe me thonë një kësi Shqipe që gjujnë kësi loj shtoga që janë me gur, që janë të mprekht, si kur thika, adin? Dhe me thonë që ta Shqipe besej që mojnë pak me sulbu. Mirë po Shqipe lideri, fet kalzon fjala lider që është i fort, king, mbret, adin? Ok. Ta shojmë. Oh, asu. Oh! What? Oh my god, e kanë myt që ta liderin. Mbretin e kanë myt. Oh my god, ok Shqipe. Dhe me thonë njënë të edhi Shqipe se kush po e mbyt ka kanë. Ok. Unë Shqipe nuk kom tash me zgat me thonë që mja qit tjerit. Në qovë se nuk i kishin myt Shqipe që ta, unë ja kisha qit për shemot që ta tjerit, pastaj që ta, po kuptoni, meren, mirë po, e po, më Shqipe kush kanë për myt ka. Adin tash ju thoni, po ti shumë i ke qit kësina, qit ja vesh 20, se 40 ja qit, okej. Që, pja qes me Shqipe pro 20, na shtan me 20 on është problem, po si dijet, ta shojmë. Okej, oh, e fundit Shqipe. Shtoga e funit e ka myta, e vrejtet. A përshë e Shqipe, a pet, ma të furt. Ta shu thëni, o, oh, 20 shumë. E po ta shu, nësë mujvesh 3 mjaqit persona, sepse kjo është mbret. Mbreti Shqipe nuk mund është 3-4 persona mjaqit, sa jo mbret, a i duhet ma shumë. Edhe plus, që ose i këshurit e parët, gati janë njejt me budget. Një mamull 2200, edhe këta 2400. Shu që Shqipe, ky mamulli, mbreti është i furt pi ofër. Me bëm i pas që ta ofër i myt, mirë po ej. E po, më Shqipe se qonë puna, thjesht mbreti është humbi. Ta Shqipe kena me e qitë mbretin tjetër që është mbreti i fermerave, mbreti i bujgjve. Mbreti i bujgjve Shqipe është që kyna, që? është mbreti që e pelun komën edhe i ka plumat, që kanë e mërës, jo, sorat në falni. Që që shpimoj ka sorat në dorë. Shqipe një që si sori ka i njëherë një ogjës stembë. Që ta sora Shqipe janë shumë tigra, kështu, të fuqishme. Kështu që kina me këshu Shqipe se kush mundet me emyt mbretin e fermirave. Kështu që Shqipe përja qesmi mas pare një 20 qësi, që janë me kapel, e jo, këta janë me grushta. O, oh, shikane që shpja qesë Shqipe kjo. Shikane Shqipe që shpja qesë sorat, a, mbreti dëpë të në shkyrime. A, që që shpesë lëmajnë këta, që që, o, oh, ja kanë gjitë, valoj. Jo ma, oh, ja. Oh, I meet and Britain. Oh, I meet and. Oh my god, çfarë mbreti dop te koka. Do më thon Shqipe ju keni me më komentu mu cili mbret ju pëlqen më shumë ti pik ty, okej? Okay? Mir po, edhe keni me po se cili mbret është më i dopti. Thjesht e po Shqipe se cili mbret është më i dopti çky koka. Nëse tash zdihet këta tjerë komocien edhe më dop. Mir po, si mbret Shqipe që ky koka më i dopti. Okej, tash ju thonin ashta, po mos ja qit që të mbretin, qit ja një mbret tjetër, po s'ka mbreti tjetër. Ajde që pjaqesmi, për shembull që ton Shqipe, Wheelbarrow. A është ma i lirë se ky, edhe pse ky s'osh mbret. Ajde ta këshyremi. Nashta ky mundet me i mytë, se është me kolicë. Ky është me kolicë. Okej, problemi është se këta sun po mujnë me endzone këto mas pari. Këta sun po mujnë me endzone, a i po, që shpo banë ky me kolicë. Oh my god, si qmen do të është të vëzit, ha? Si qmen do të është të vëzit. Okej, pese që komi mytë Shqipe ky se nuk po mujnë ata me nëzonë mas pari këto. Okej, myti, okej. Atër për Shqipe mazë ju me ndëni se që ky është mbrejti. Atër Shqipe për unë po kam qef mja bon një test. Po kam shef Shqipe mja qitë këti na qeton me sora. Ta këshimi cili është ma i fort, okej? Okay? Në qovë se Shqipe, fitën që kuj i kaltër, tja tërë që kuj Shqipe është mbreti. Shkur të Shqip, ta është mbreti, do të më konë ma i fort, anë që është to, e? Ta është nga pekshyrim, kush është?
Okej, okay, besoj. Qyra mërë, ja ka fut me gur, pa sharrëp, në ftyrë ja ka fut. Okej, okay, dhe me thonë shipe, e keni pa këta sorat kur gjonë sun kam bon, dhe me thonë shipe që ky ku kam brit, ja? A më tash ju shipe thënë ja pet, thënë jo taulan, po që kanë qo se edhe të ky triboli nuk është mamuthin bret, s'ka shonë shipe. Mamuthin shipe, une ja u garantoj 100% se s'ka ku shemy tjetër për posë që tyne. Adin, po mene, nuk muna që ky shipe mbrejti më konë, shikane, s'muna që ky mbrejti më konë. Edhe pse on është majfurt, këshyrne. Këshyrne shipe. Luftën. Ajne to e po, e myti mamuthi, thjesht. Une shipe, po ju thom cili është mbrejti si pas statistikave të mija edhe informacionet që e kom lytë këtë lojnë pimoti. Atër shipe, dhe medievali që është koha e... Ancient, po mendoj medieval, kjo është që ka qenë koha e Richard Zëmërluanit, që ka pas Anglia luft me Francën, me Arabin, me Turkin, okej. Okay. Da me thonë shipe këtu dijet se kush është mbreti edhe lideri, është kingi, dijet kësen, kjo është majfurti. Kështu që shipe këtina kena mja qitë që ta mas pare, nja 30 se kogja i fort është mbreti, ta këshirëmi shipe. Ka këta që knejnë me violina, me gitare. Paha, po mbrejti kom jo mytë juve mërë. A i këta ikin i me. A i deku t'in zhenë, kjo këta kanë marak me ik. Me shpaka, komën si mja shu krejt për muzikën se sëpënijë t'heq. Shpaka, se nashtë tam doku t'ja kom shu pak si shumë shqipe më falni, kërkaj ndjes. Da me thonë shqipe mbreti nuk po mundet me in zonë, se këta qenë po ikin. Oh my god, ako me zgot shumë, myti mëre. Okej. Okay. Oh, zot, zot, lullo. Qumë qysh i shkoj kanë pi përmas, se këta doj kanë pi përmas, mi a fu. Qysh po tutë në vlo. O mbret, es mërë këtheu qita kapi, kapi qita përmas që ki ma shumë, kapi qita. Qysh po ikin. Ha, tut zonat, ha, tut zonat, okej. Okay. Shqipe. Nuk e kam shipe një jetin me i lonë, pse, se shipe që ta nuk janë që sulmojnë. Shipe këta kanë me upa, mo vetë i vesh jenë të mup mu ko, sepse po ikin, adin. Pjaqes me shipe që ta. Që ta shipe janë ko gjatë fuqishëm. Janë edhe këta me shpota, kështu që pjaqes vesh dhejtë se janë shumë të furtë, e këta. Ta këshirëmi ku... Ta këshirëmi kush po e mbytë mbretin. Okej, okay, mbretin shipe s'kan pas shans këta me mbyt mbretin e vet. Pjaqes mi shipe shigjetarët. Nja 20, jo 30, se para se e potëm. Ajde ta shojmë a mujnë me mbyt këta mbretin e vet. Oh, shigjetarët shipe po e mbyt kanë mbretin e vet. Oh my god, që më ku ja kanë fut këtë poshte, pse kërkush nalt? Pse kërkush nalt, ha? Apo di këti ju ku mja fut, ha? Ha? Okej, okay, tash nashta ju shipe thoni... Po shumë keqit, oke, okay, që pja hekum për do. Pja lojna 20. Tak shumë me 20. Shipe, s'kam qa me bomu, nuk mu i me 5 milion. Ajde që pja hekum edhe 5, se thani a 5 sofer. Sofer, që 5 më lejt? Ajde se Taulant është fejkja, jo, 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 Taulant leja 10, që shipe, e funit është 10. Ha? Inzuni, inzuni. Inzuni. Okej, okay, inzuni. A mos besoj që mua na pet mundet ky ndaj sen me po. Okej, okay, shikani shipe ku ja ka ngul në zemër. Jo, po mëraj mbrin. Kjo që shipe e pa se kush po e mbyt mbretin e vet, më thon. Ma në shipe në mend te secila njësi kush po e mbyt mbretin e vet, atë. Okej, okay. Ta shipe kena mrejt e ancient, që është koha e lasht, që ka qenë koha e gregve, e po. Ta me thonë shipe këtu është baba, apo mbreti është, apo lideri është baba Zeus, shumë e du shipe Zeus. Ne, se kjo shipe është djali i këty, nëse unë shipe kure kom lujt atër këtë loj, kom thonë se që kjo është Zeusi. Në fakt, kjo po do këtë shipe si Zeusi. A pet po kom qef mja u kalza juve se dikush të qka po thuti, okej. Okay. Që shipe kush është Zeusi i vërtet këtu? Që? Da me thonë shipe ka dalim, a ka dalim, shikane? Oh, oh my god, oh zot, oh my god, I'm soft.
Fali shipe, kërkoj ndjesë, ka mundësi që ton mos më niu. O zot, të kum gatru Zeusin me thurë. Kërkoj ndjesë shipe, merr në çeton sikur s'kum thoni çu në kujt apo? Okej, okay. Ça bën shipe ju? Okej. Okay. Do më thon shipe, Zeusi është Zeusi shipe ka qenë gjithashtu i grekëve, që thirrat zoti i rrymës, i rrofes. Pjaqes mi shipe, nja 20 josh, jas janë shumë. Edhe ta shojm shipe tash me 20, hajde ta shojm qa mojnë me bo. Oh my god, kanë me pas shipe shumë të vështirë këta me Zeusin mu përbol. Mu i ma thonë shipe se Zeusi është me të vërtit, ku qa një farë lideri i fuqishëm. Nuk e di shipe kush mundet me më, që ta shield bearer nuk besej që mojnë me bo najzen, ti provojnë a shipe. Këta që janë, që gjujnë edhe këta dhe me thonë si loj, okej. Okay. Ta shojmë. Oh my god, shipe e një të e po, lider shipe si Zeus jo, dishka shumë e madhe më konë. Dhe me thonë, uff, shumë i fort shipe, ta provojna, që ta tjere, ti qesë mi pak ma shumë që si nja 40, se shumë është ajt 50, se nashtë, jo, shumë, shumë është. 40, se tash nga spet e projna, dhe s'pja mu shumë krejt këtu, se son fair. Oh, oh. Op, op, op. Dhe me thonë shipe, Zeusi e ka një picked up që se ju afruen offer. Se Zeusi pi offer nuk di grusht ta morroj. Adin, pa më nejse se kum pa në erë që di. Nejse, on është i fort, po qëtë loj është maj fort prej largë. Dhe me thonë long range. Kështu që momenti që këndështarët ju afruen offer këti, ka mos i e mysim. Oke, okay, po shipe qaj bon, e kanë shkatru, i ka shkatru më falni. Ok, ta provojna shipe këta që gjujnë gjarp, na. Dhe me thonë shipe, unë e po kom qef edhe me i bon si krahasim, për shemull, dirin sa level po shkon një lider. Se për shemull, te e para shipe, ka shku më doko dirin te leveli 3, apo mamuthi. Dhe me thonë te spear trower. Pastaj te dyta, ky ka shku më doko te i dyti, jo, po, te i dyti, s'ka mujt më doko. Pastaj kjo dhe me thonë, s'ka mujt të shigjeta, kingi, level 3. Ndërsa Zeusi shipe është e level 4. Se dhe me thonë, shipe këtu po është të në pimarë si krasim se sa ma na level jenë matë furë. Se përshemë, këshu një shipe, level 1 është 100, 2, 3, 4, 5. Në to apo që shpiritët. Shu që ta shumë dhe ku po shkon Zeusi shipe. Ta provojnë a këta që e në me gjarpë, na që gjojnë gjarpë na si loj shigjeta. Oh, shyre, oh! I ka myt. Oh my god, Zeus. Po më kujtohet Kratosi ku t'ja bën Zeus. Shune shipe, as mas pari s'un kanë mujt këta gjarp nat me i shku ofër Zeusit, shkane. As nuk ka long që m'ju afru. Shumë pëlqen shipe rryma mu, ha, rrofeja po mene që e gjun. Si thori, si kjo, okej. Okay. Da me thonë shipe, Zeusi kam rrejnë të level 4. Pens më falni. A, ko kanë këta që i gjojnë kësi farë katapulta, balista. Shipe kësi tja qesë vesh 3, se këshipe këta në senet mëloja vlot. Ashtë nështë mujna mja mush këtuën, që shumë është, adin sa fair. Pja qesë mi shipe nja 3. Hajde, Zeus. A, shta kanë... Oh! Oh! Oh my god, që i kanë vozë Zeusët. E kanë plasë për masë. Okej, okay, të me thonë shipe, mi kalzu drejtë shipe këta balistat janë kogjat fëqishëm, se shipe e gjujnë një farë shigjet e shikane. Jo që onë shkje shumë e mprekt, po impekti, shpejtësia onë shumë e madhe shipe. Këta të me thonë shumë e gjujnë këtu një farë shpejtësi shumë shpejt, gati si me arë me gjujtë, adin. Kështu që ta këshyri një amunet me dy në falni, se tre kje janë, ta shumë me dy. Okej, okay, edhe dy për mytë kanë. Ajde një të ashojmë, bashkë po më interesën. Edhe një besej që e mytë, edhe një besej që e mytë. A thash, s'po s'ka pos nevoja parës 3 mja që t'iq. Mirë, dhe me thonë shi për Zeusi, kam rrinë deri të 5 shi. Të parët, të parin i ka mytë, dytin e ka mytë, tretin e ka mytë, katërtin e ka mytë, i 5 të shipe e ka mytë. Kështu që Zeusi kam rrinë deri qëto. Shipa, mundi ju me i mojtë men deri ku kush po më rrinë, apo kuptani?
Manin men edhe këta dhe ku kanë mrejnë. Ta provojna shqipe tash Vikingat. Vikingat shqipe janë ata që janë në Norvegji. Ne, se tash s'pjani se tash unë me kalzoj historinë e këtyre. Mirë, po janë që ata të kratosit të Ragnarokit e që ta dhe në të me thonë që si tishka, oke okay. Dhe me thonë shqipe mbreti i këtyne apo lideri është që ky që quhet Jarl, Jarl. A në realitet shqipe unë e kisha thonë se që kje Valkyrie on shumë ma e fuqishme shqipe se ky. Dhe me thonë Jarl-i me këtë Valkyrie shqipe. Valkyrie shqipe është si, si angel që flutëran. Kështu që shqipe a dini na që shkena me e këshur cili është ma i fort për që tyne. Në qovë se shqipe na nuk kena me mujt, me vendos, s'kena me dit për shemo cili është ma i fort, a pja bojna kështu shqipe? A, po i shtyna. Po i shtyna shqipe, okej? Okay? Po i shtyna mundesh. Cili është ma i fort që ato e lojna lider? Mirë po shqipe, për këta tiret, ju e dini që une e dit cili është lideri. A për disa nuk i di. Se për shemo shqipe tash, Zeusi me këtë minotorin, beset që Zeusi është ma i fort. A, është mërë ma i fort? O Zeus, po të mytë mërë budal? O... Qka mërë, por zotën Minotori ma i fort se Zeus e? Nese, po mërejnë në qëtë loj, jo kështu njët. Na, unë e pas në marë pro lideri në gabum. Qysh be lideri gabum? Ajde, ta qaj pak ma larkë shqipe se shumë ofre qita, ajde qitur. Që që shpa e s'ky. E gjujt i posht. E ka gjujt posht për pak. E cëmë se gjujt i posht mdukët, gjujt. Okej. Da me thonë shqipe skena qa me asi. O, zët. Është pak shumë be po bën muzika që të në fillim. Dë me thonë shqipe atë pra hajte t'a qesmi i Minotaurin pra. T'ja qesmi balistën, hajde. Okej, dë me thonë shqipe këf Zeusi, këf babaj Zeusit, këf shqipe djeljagjes, këf Minotauri. Krejt shqipe po hup kanë të balista. Ani atë për balista pi bjen mu kon lideri. O, zot, qka më shmë kje kështu? A më nese, shqipe, tash, na spekshurim kush kanë e mytë. Thjesht spekshurim i lideri kështu që nije si lider. Tash, na mujna katapult të qembol mja qitë që ta krejt, plët, adhe na shta këta e mysin. E tash, na së mujme thonë që këta janë. Mirë po, thjesht, shqipe, liderin po e mytë ka katap kyfar balista. Okej, okay, atër për shqipë une me nej shqipë se balista ko ka pra lider. Oni hajde për mazion është balista lider. Ta lojmë shqipë për një balista e t'ja qesmi dy Zeusa. Ta shojmë. Mazion, qëse ky apet e my, ta shojmë. No, ku e ka gjujtë. Okej, okay, dhe me thonë shqipë dy Zeusa pe my t'kan. Që dhe me thonë apet shqipë nuk kanë shferë se dy me nja. Kështu që shqipe, më kalzoni ju kanë melon fitus qita. Unë shqipe sem të dit. Kalzoni kush për që ty në treve është lideri si pas juve. A meneni që është lideri balista, Minoturja Zeusi. A muni me më kalzon komente. Mirë. Po vazhdojnë a shqipe na pra me me vikingat, pelojnë a shqipe Jarl qito. Qështë që thash, po kam qef me ndish me Valkyrin, me këshur cili për që ty në është maj fort edhe qëto e lojnë a lider. Hajde. Oh, vesh pa, se i pasna qitë dy, oh, i pasna qitë dy kësi mërë, që, një me një. A vesh e shqipe, a i në të e po, dhe me thonë fitaj shqipe këtë Jarl-i, ju thash që Valkyrie është majtë dëpt. Tja qesmi i pra që të long shqipin. A i në të e po shqipe, dhe me thonë shqipe lideri është pa, oh, e ka mytë mërë? E kanë myt këta long shipi apo s'ka myt. Unë s'jam të mujt vëllom e kuptu që shenë këta lidera. Ajde edhe një herë, vesh ta qaj pak ma larë që të.
Okay, Red Victory kanë fituar shipe këta me anije që janë. Do me thonë shipe këta me anije ko kanë lideri. Se do me thonë kë shipe ky Jarlë e myti shipe Valkyrin. Hajde t'ja provojmë shipe pra këtyne që të Berserkirin. T'ja provojna. Ja kanë gjujt anijen, ja kanë qitë zort jashtë, okay. Do me thonë shipe lideri ku ka long shipi shipe, që kja. Hajde pra t'ja qizë me a këtyne. Nja 14 që si, pra ajde. Që marketik. Ok, dhe me thonë shipe fituën të kuqit, amo i kum gjujt shumë, 14. Ajde pra, t'ja hekmi dhe, t'i lojna 20 pra, një të bëndë ma fair. Ajde. Ok, besoj që nështë ta mund me fitur. Fituën a pet kuqit. Dhe me thonë shipe e në to e po smuj ma shumë se 20 se ka që dhe me thonë. Shtu që shipe lideri të vikingat ku ka shipe që ky. Long shipi. Long shipi shipe as level 2 su ne ka kalu. Kështu që shipe unë apet pjo thëmë, ma jeni në mend cili piliderave u konë maj forti. Dhe me thonë, cili ka shku shipe mas shumë të piktyne është Ballista. Ballista shipe ka shku, jo, Ballista vesh pa. King im duket ka shku e dhe, oh my god, nuk e di. Se na Ballista në shipe parës nuk e kena qit me ata tjertë, vesh pa. Ballistën nuk e kena qit, mdoko të kena qit me 2 Zeusa. Pa, oke, okay, këta s'pjaqes, se këta s'bëjnë kurgjon. Pjaqes që ta, pro. Ta shojmë dejnë sa level, se nuk e këshyrën pas dejk, dejk ku për shkën se këshyrën. Kjo vesh njëm mdoko të mundet me... që marketi ka myt? E myti e lehto, ja futin kryje, ja futin kryje. X-et u kajt nona. Oh my god, okej, okay, ata shqipe ta këshumi Ballistën se kje na paska ik. Hajde t'ja qesmi 10 që si pra. Kuko saj fuqishëm, kuka. E myti, okej. Okay. Da me thonë shqipe dejt e level 3 po shkoj ka Ballista. Mirë. Hajde t'ja qesmi atë që ta se thëni pse nuk piqisë që ata me shield. Hajde që piqismi pra. Ta këshumi. Ape ka lën level nishën. Pa këta vesh mbruen, a ju thash, vesh mbruen. Ok, fituen. Do me thonë shqipe më falni që i prej ka këta tjejtë, se do me thonë as level një, son pe kaloj kanë. Ok. Ta shqipejna të shkue te këta që janë matë fort. Ta shqipe kena me i këshyrë, cili për këty në është lideri. On shqipe këj Monkey Kingi, që është Monkey King. Edhe t'ja këshyrë mi këtina, pra kunder që isoj hvaqa që shqipe që është, që kja hvaqa, nuk e di që shme thuja, hvaqa për. Ta shoj, ku shumë brejti. Okej, që tu shqipe ko mu konë që kjo lideri. Me qka du shqipe lidhëm? Që lideri shqipe ko mu konë që kjo Monkey King. Dhe me thonë, zbesoj që e mytë nëj kush. Se shqipe na po do të njerë mi provu ku shumë i forti këto, apo kuptani? Ok, t'ja qesmi edhe dragoni, se kjo ninja është këta jenë shumë të vajlë për këto, i mytë kjo kjetë. T'ja qesmi dragoni. Edhe këto ko me shkatruje. Ok, mos menë një shqipe se janë dy. Nuk janë dy, është një, po kjo shqipe e qetë edhe një tjetër për vetit. Mas me nëne që përqesu në 2-3 persona, a i në to po një është, po kjo është që e bën klon vetën, e bën si bineq, 3-neq, 4-neq, 5-neq, shme thonë. Da me thonë shqipe i në to po se që kjo është maj furti, s'kam kënë mja qitë mo. Mja qesmi shqipe tash samurajit, nja dhej qipe se këta shqipe e në shumë të fort, da me thonë këtë jenë këtu të fort, s'pja qesu mna shumë këtu, okej? Okay? Qo se shumë që i mytë, atër tash e. Yeah.
Çfarë goditje qymar vëlla, çfarë goditje i ka bën të trava. Ta me thonë shqipe i ka shkatru, e ta qesmi tash këta që gjojnë shigjetarat që gjojnë me akull. Ajo, me floka, me kësi i par... me fishek zjare. Edhe këta shqipe i shkatru, jas nuk i kalon me kërsit fishek zjare. Ja ka ngrind kompt, okej, okay, atër shqipe kart tash të monkey, me qit monkin. Edhe këta mdo këtë janë kësi me shtoga, aha, okej. Okay. A, që të luft e fort, ko ka më ka? Që ku e ka gjujt këto? Oh, posht e ka gjujt. Fitohen Shqipe, apet fitaj Monkey Kingi. Da me thonë Shqipe, kjo Monkey Kingi që shë tha shumë këndeshje e fort që kja si në film. Kjo Shqipe Monkey Kingi jo është problem këta me kapë se kjo Shqipe po këtsen. Edhe po është duket, për që tonë sënë pe kapin. Ajde Shqipe ka ardhë vakti për ninja. Da me thonë Shqipe Monkey Kingi kam rejnë dhe të level 4. Ajde të ashen. Shqipe ninja të jetë. Kjure që shpo gjojnë ylla. Oh, ja kanë gjitë në kom. Oh. Aaaa, e myta në Shqipe. Okej. Okay. Da me thonë Shqipe 10 ninja po e myt kanë Monkey King në Shqipe. Da me thonë dejte level 4, sën për mundet. Okej. Okay. Ate Shqipe pra po shkojnë atek Renesonca, që e në këta me armë. Aaaa, që kja ka më konë shumë e fort. Shqipe këtu, as këtu nuk po ishtyn cili është maj fort se e di. Që kja Shqipe është maj forta. Ska ma të fort se që kja. Me kënd të ashtyn kja i myt. Kështu që s'kam... Me zgell me thonë cilin është lideri, që kjo është lideri? Sko, ajde që po thënë një, ajde qitë e nërë, që peqes me i për qëtë kallin. Mazi po kushtonë ma shumë, që shu thash? Ajde të ashe. Ajde të e po, kjo ten ka Shqipas nuk e le mua frukton, se le mua pi ofër. Nuk e di Shqipe kush ka me mytë këtë ten, kanë përna shta, okej. Okay. Ta provojnë a Shqipe me qitë shumë njerës, sepse Shqipe kjo në shumë e furt. Peqes me 50 direkt. Që mërë njëri këtu ku pas ka hyp? Që mërë njëri? A që kjoj ko ka to e silë këto, a? A ka mërë mo? A që edhe njëri ku pas ka jetë? I fungën që kjoj pas ka jetë, që? Da me thonë Shqipe e po që një i ju thash, s'ka shansë këto me mytë dikush, po ta shojmë nuk i djetë. Ti qesë Shqipe tash që si një 50 apet, mos ta te projnë adin me 200-300 tardhë më Shqipe do i bojnë ato. Bëllë është, për momente. Këta mdo këtë janë Shqipe me kësi farë Renesonsë, më përdi. Francesme. Edhe kja Shqipe u po ku shumë fitu se tenka, jo këmë thonë Shqipe. Besaj Shqipe se kjo tenka ka me fitu, s'ka me pas konkurencë. Ti qesë Shqipe 70 qësi. Pja rritë mi dozën pak. 70 Shqipe këta jenë doko që gjunë shigjeta me balon. Dhe me thonë, për qëtune shigjetave kryot një balon që të shkanë për pjetë, apo frynës, që shi thani jo. Mirë pas, besaj Shqipe se që të mund me që për pjetë, se është kje taker kja. Ta shojmë, nuk i dhjetë. Ha, qëre frynës, që oh! Oh! Oh, shikone! Oh! Oh my god! Oh, kanë fitu, oh my god. Dhe me thonë Shqipe fitajnë që ta, gjithë që shfitajnë, adim pëse se shigjeta Shqipe që i kanë kësi shigjeta që mu konë sa mu konë sen i madhë, po të bëjnë balon, shikane balona Shqipe të flutëru për pjetë. Okej, okay. Dhe me thonë Shqipe apet dejt e level 3, qka është me kërkush së më për shkën dejnë fun, a ka Shqipe najkush që ka me shku dejnë fun, qka menani jo? Ajde këtë me komento, a menane që dikush ka mi mytë këtë? Unë e spesaj, ta shëmë.
te piratët shqipe. Edhe pi piratëve shqipe e di kush është lideri. Unë e kuptoj me di edhe e di. Unë është që kjo shqipe princesha e piratëve. Unë shumë e fort që kjo. Që kjo shqipe besoj që s'ka me pas konkurencë. Tash ju thoni, hajt beta ola qitja dikën më të fortin se si ditë. Hajde që pjaqes me ma i forti këty në është kapiteni. Po ju thoni, ju beta ola se vesh kapiteni zbën. Hajde që dy kapitena. Ju beta ola se, hajde që edhe një kanon. Pra hajde tash ol. Ma shumë zbën se son fair. Hajde ta. Oh my god, okay, vesh pak, amo s'o ferë shipe, nuk kam ferë se unë ja kom tepru. Oh my god, ti je kanë gjuç, çikore. Kukësat kishin kokën këta. Okay, ta çes shipe pro 1 me 1. A dhe shipe problemi u koni që ti kanonit, se kanoni ka gjuç pi largët. Na shipe duhet me i bon këta 1 ka 1, atë jo me çit plot. S'o ferë, hajde një nivos tani me këto. Da me thonë shipe fitaj princesha që e ka myt. Kështu që shipe princesha fitaj, tja qesë mi tash kanonin. Kanonin e shkatran. Qumër, qurën e qysh po thëje shipe kanonin, shkane. Ja thaj me kanon e me kit. Kështu që shipe une parës qita shumë, a unë që ashtu son fair. Ta shune mui. Dhe me thonë shipe ma i furt, jo është princesha, a tja qesmi tash princesha, shipe ma pak mi qitë, onë shumë e furt, shipe jenë shumë të furt e këto piratët, atin kështu që duhet ma ka pak, bile shumë jenë 20, 15 jenë balë shipe. Vetëm njerë po gjuj, kanë që ku pi gjujnë këta kaloshet. Okay, fitaj shipe apet princesha, po qështoj ko stilin kje që shkon për pjet. Da me thonë shipe fitaj level 2 të shojm, tja qesim edhe kësi 15, se ta shen ma të fort këta. 15. Qon shto më kryt kjo? A, që ta nashta kanë me myt. Qa kanë më këta në krye? Qon shme kjetë tavolin? Këshyre be qëfar skill i be koper, jo në kësha zemë, këshy be shibe qa pibon. Këshyre be... Këshyre be qëfar film, jo zët. Bëni një like shibe, bëni një like. Këshyre be shibe qëfar skill a kobe, jo në kësha shpirtin. Fitaj shibe apet, blue victory. Dhe me thonë shqipe kje kur qkan që shto për pjet, i pjen që gjunë për toke dhe bomba. Mirë, edhe këta shqipe i shkatëraj level 3, tja qesmi 20. Arsyja shqipe pse s'pja rejti dozën se këta shqipe jenë të fort. Ta shune s'muj mja mush 50 që si se fitaj. Po kam qef shqipe njerë pja rejti 10, 15, 20, apë kuptani, kapa kapa, jo shumë. Para s'kejnë, ta shpja pja qes 25. Që është ta. Ta shojmë. E mytën, se shi... ishka traj kjeta është, një ka një. Va. Qyra be njënë, sa fur. Ka, sonër ma që ke femre, pasha Allah. Qëfar shkelimi ja ka vut në byll, që në shipe në byll dhe ja ka vut, pasha zotin. A ju tha shipe son shte fort që ke princesha, së më besojshit, princesha piratve. Besoj shqipe se që kje ka me mrejnë dhe i diku. Ok, atër shqipe tja qesmi pra nja 20 që si shqipe. S'pja qes shumë, ju thash. Se janë të furt. Qa kanë mërë këta? Qa mërë kësen? Që ta kanë... Që mërë që shpe afrojnë? Që ta kanë me mytë, që ta kanë me mytë. E dita shqipe që kanë me mytë se shumë tegrë ku kanë be. Shumë tega, jene to e po. Me qëtë armën shqipe po ja gjoj kanë si një spilt. Se pjën kull kanë trope pe e afroj kanë ofër vece se skorpioni. Come here. Okej. Dhe me thonë shqipe, pse be as njoni së pe kalen levelin e 4. A i kini po shqipe, shdo lider i 3 i 4. I 3 i 4. Së po mujnë përshamu me mrejnë dhe i ka qëtu. Okej. Ta shumë kush ka me mrejnë shqipe. Dikush ka me mrejnë.
Ta shqipe po shkojnë atë Spooky. Spooky shqipe në skeletat, apo ata që janë të vdekmit, që zgjohen nga vorri. E kena shqipe Reaperin. Reaperi shqipe është një ndër më të fuqishmit këtu. S'kam nevojë me këshyr. Hajde be shqipe apet, po kam qef, mjau qit ku shumë iFood. Se ju thëni, nashta song, kjo, okay. Pja qesmi shqipe për Sportcasterin edhe Pumpkinin. Hajde Sportcasterin njerë. Kështu në shqipe që shdo këtë kjo Reaper, mas pari. Shumë është i bukura. Po më nej, i frik shumë kështu, po i bukura që shë kanë bon, shkane. Dhe me thonë shqipe kjo është që gjunë shpot. Hajde ta shumë cili është edhe pos gjellat fitu si lideri, hajde. Oh, që më që shumë të janë gullë? Kështu në shqipe, ajnë to e po, që shqipe që ka do me thonë fuqia. Qyrë në gjitha thika, apo shpata e rangull Reaperit kjo vetëm me një goditje. Qyrë në që që ka gjujtë këtë farë bishtin, apo nuk e di që ke zeza. Qa unë që që ka ngull në zemër. E ka mytë me të porën. Ta shë ju thëni, ajde që tja qëtë katapultin. Ajde pjaqes me katapultin edhe të zgjilët. Dhe me thonë që pe këta tjerë së pjaqes e këta e në dëvëllë për këton. Apo kuptëni? Dhe me thonë gjithmonë unë e pekrasëj. Me qëton qëtu dhe me qëton qëtu. Adin që e në ofër këtina. Me zgjilë fitus. Ajde ta shë. Zbesaj që i bën kynë ajse në mërë. A, fash. E shkatëraj, okej. Okay. Atër shqipe u zgjell fitusi. Fitusi shqipe është Reaperi, është lider. Ta shojmë tash Reaperi, sa po mund me qëndru kunder 25 gëllidave. Shpar, qka e që ta që posilën? Okej, okay, dhe me thonë shqipe ju kalzova, Reaperi janë shumë i fuqishëm, okej. Okay. Ate shqipe ishka shkatru, e? 25 i potën parës, ta shqipe 3-lejt. 3-lejt, që qështu, ajde Reaper. Skeletat me shqita me flok! Oh! Oh my god, s'ma ka morë menja, ja, u ka morë shqipe menja që mundet me up. S'ma ka morë menja, vëllat, që mundet me up, ama janë konë kësi shqita shumë të furë, ta shqipe, e kanë mytë, okej. Okay. Okej, okay, shkoj Reaperi. Bye bye Reaper. Shihemi na her tjetër. Shkojna shipet te Wild West, e? Edhe shipet te kta onsh qe ky Quick Draw. Onsh shipet lideri se onsh ma i fuqishmi. Se gjull me kët armën e ka shipet kët armën Magnum Revolver. Shum asht e fort kjo armë shipet. Me bo me trok shipet me qët armë, onsh sikur me trok me snipe. Aden sa e ka plumin. Okej. Okay. Ta me thon shipet apet po kam qef me krasu. Se gjithmon po kam qef me krasu me kshu cilin onsh për një me lideri. A on është lideri ma i shtrejnëti apo nuk është? Ta këshirëm i shqipe me qëtë Deadeye-në, hajde. Asë nuk e ka lonë këtë me bon reload. Shikane shqipe, asë se ka prit kjo. Ha, ajo tha shqipe që onë shumë i fuqishën kjo. Hajde tja që esmi këtë lasën tash. A, kjo që onë shme kallë, sa i bukur. Që që shpisilat kjo, hajde. Se ka lonë shqipas mu afru, ajo tha shumë është i fuqishëm kjo, të me thonë është lideri shqipe. Po kam qef shqipe edhe juve mju bindë ku shon lideri. Mas thani ju ta lonë të tjetër kam pelen lider, që peshini ku shon busi. Mirë, pja njësmi shqipe prej të parit, po i qesmi njerë 15 se mdo këtë jenë të fort këta shqipe. Atë njësë po kam qef me të pru, se mdo këtë me qëkash mujnë me mytë këton, ta shem. Ta jenë mdo këtë, aaa. Ta me thonë shqipe i ka shkatru e kjo, edhe pse i kanë gjujt bomba, ka ra shqipe kjo njerë për toke, po u ka qu me njerë. Qu me ku e ka gjujt një nese, kjo se ka gjujt kjo me... që shka ra, që se i tërësën? Okej, okay. Ta me thonë shqipe ka rrug bomba e vetë, mirë. Atër shqipe pra, ta qojna minerin nja 20, se 15 kenë, ajde. Qa ku ka me këta? Oh, e mytën minerat, ku kove në unën që atë e kukën? Pa sharrap minerat, njëherë, këta shqipe minera e në këta që grëpojnë me gjithë dukate që si, okej. Okay. Ta me thonë shqipe quick drawve, në shgënjejt e level 200. Bye bye quick draw, shina në ashta forcovësht njëherë. Te legacy shqipe, aaj, një me këtu është, aj. Oh my god, këto djetë ku shën fitu si, oh my god. Nese që kjo është shqipe legacy shqipe është dyqysh si e kanë bon vetë shqipe këton të fort. Këto shqipe është ajë që konë thonë është si Goku.
Kështu që shipe nuk pe bëjnë këton që është lideri, a dim pse. Se shipe ky nuk i përket qësoj njësis. Këton shipe s'kan pos ku me shtin e kan shtin këto. Dhe me thonë shipe lideri që tu është ose Tenka ose Thori. Okej? Okay? Djali Thorit, më falin se Thori është tjetër kon, djali Thorit shipe, okej? Okay? Kështu që shipe ose superboxeri, më falni, o, në me kjo superboxeri i përket. Dhe me thonë shipe t'ju kalzej se që kjo Dark Peasant edhe Super Peasant nuk jenë shipe të kësoj njësis. Se këta shipe nuk mytën kur, nuk mytën këta, adin s'ka, këta nuk mund është me mytë për posë Saitamas. Kështu që shipe këta nuk jenë lidera, okej? Okay? Lider shipe on është ose superboxeri, ose tanka. Nëjse, on është superboxeri shipe se tankën kjo e shkatrën me një goditje. Jo, farë. E ka shkatru shipe, me një qumë që i ka bo tankës, pasha rapqër. Okej. Okay. Dhe me thonë shipe gjithëm ku shonë lideri. Lideri shipe on është super boxeri. Ajde, tash t'ja nismi shipe. Aha, bën pak ma të fort, mja qësë kjo shumë ju, ajde nosh, be t'ja qësë. O, oh, jo, shipe. Nuk pja qësë shipe, këta se shumë jenë dë pashaloj. Vetëm shket e upi videon, po me ne kohën. Shipe këtina, ajte pe që pjau qesë e thoni qitja nosht. Adin për mjau bo Marokin edhe juve. Ajte që pjau qesë mi 100 se kjo shipe me, nuk umsu me të vogle, hajde. Da me thonë shipe ju thashë që kjo i shkatrën. Krejt. Da me thonë tja qesë mi Banner Bearer. Oh my god, vesh ket jem tja qitë se dhe këta i shkatëran kjo. Po amon nuk i dhjet shipe, nuk i dhjet. Na njoni komën si e ka pick it up dikon, adin. Qa bëjnë me këta flamurat? Oh, që me ku e kanë gjujt? Oh, oh my god. Zbeset që edhe këta janë shipe si japin vullnet, valla këtina. Zbeset që japin vullnet. E pse po rrin këta veç me një ven, o vlo? Pse po rrin qështu? Okej. Okay. Qysh po bëjnë, wow, wow. Oh my god, kom i shkatru krejt. Oh! E kanë myt! Are you fucking kidding me? Oh, qka mërë pasha loj, në sko ka... A mo i shipe këta unë e thojshem qka po rrit me një ven, këta me qëtë flamurin, pale qka i kanë bon, i kanë gjujt në i magji. Që e ka godit ato në kapaka, po kuptoni, me qëtë rrejthën e kalte që e kanë të komot, kanë bon dishka këta. Oh my god, e kanë myt, okej. Okay. Dhe me thonë shipe, po më vjen keq që smujte me i këshyre edhe këta tjerit. Arsyeja shipe pse ja qita 100, o është se këshyre në shipe sa kushton 100 si, 10.000, e sa ja qita unë e këni na 10.000. Kështu që fair është, së është me thonë një jupës shumë i keqit. Fix është, po tash s'kom qam i bon që këta ku kanë matë fort. Dhe me thonë shipe të... Okej. Okay. Keq ka keq shipe që kja, pja qesim i tash pra. Gudin. Gud shipe i bjerë magjia e mirë. Po menej, gud i bjerë mirë, po dyqysh njësijën e një, o është dyqysh si me enjoy. Apo kuptani? Kështu që shipe edhe këtu e di kush është më i fortë janë ky horonomancer shipe. Që ky shipe horonomancer është shumë i fuqishëm. Qose dani me po për një mes se kush janë lider, çe pjau qes pra elefonti që është 2000 ose që Divine Arbiter. Pja qes një herë çeton. Ky një me ndrohet, bo transform. Oh,
Ashtu e sulmu shqipe ky Chronomancer. Ah, e myti, apshe, e myti, shqipe të dyti ka myti. Që shqe tha shqipe, Chronomancer jo shumë i fort. Ajde që pja ndryshe, që pja u qesa qëta, me këshira që ky mas ashtu. Apshe, me një godit jetë gjujti lark. Apshe. Mirë, ata shqipe pedini kushon lideri këtu. Tja qes, tja nisi i mja qit me njerë. Nja 5 lejtë, sa shumë i fort shqipe ky Chronomancer. Kështu që nuk i dijet, nashta e mysin këta. Ha, ja nisën. Aaaa, ik mërë Chronomancer, shkën shpitonë nëse ta kanë. Oj, kush qenë më këta? Kush qenë më këta, sa interesant. Oh my god, okej. Okay. Nuk e di shqipa se kanë lënë transfer mu, bon, vetëm pak. Se kanë lënë shqipe mu transfer mu. Apo këpteni? Vesh pak se mos e në konë shumë, bala, bese që e në konë shumë. Se të fort ku, kanë ajde 3 lejtë. U transformu tash. I ka... Fitaj shqipe ky Chronomancer. Jo tha shqipe se nuk e kan lanë mu transformu këto parës. Dhe me thonë i ka myt shqipe. Thjesht se kan lanë këta mu transformu se e kan zonë dyqysh si zgabim shqipe. Tja qesë shqipe pra 3 lejt që si. Flutra. Ta shetë që shdo kën këta. O, oh, që ta i kan mu kon të këshi. Chronomancer majo. Majo Chronomancer se... Aaaa, që mërë ku e gjujten. Bërë transform, bërë në transformoj e para vaktit. Aaaa, kjo edhe pi largit një me gjunkë. Aaaa, edhe pi largit gjunkë kjo. Aaaa. O, transformu. O, që që shikan ngrinje. Këshu që shikan... Aaaa. Aaaa, i fort. Qy shpe blokon nair. Okej, okay, ju thash shqipe se Chronomancer jon shumë i fort, pasha zotin. Ju thash, ku të bëhet shqipe ky transform, ku transformohet, qy qfar form e merë. I blokon shqipe njerëzit nair edhe ja u merë shpirtin. Dhe me thonë shqipe i shkatraj, 3 lejt kësi. Mirë, të qesë me shqipe që ta që e në radian glave, një 25, se jenë shumë të fort shqipe këta, dhe në mësta të projna. Se jenë qysa për kushtenë, 12.500, shumë jenë të fort. Aaaa, me qka i gjujten mërë? Oh my god, që i kam bon. Aaaa, që ta kanë me mytë ndo këse shumë të këshien. Aaaa, s'pe lojnë asë muqu. Oh, bërnu transform, oh! Bërnu transform, aaa, tash ko kini me ik... Oh, që i ka bloku e nair, kitë, pasha Allah. Okej, okay, e mytën shqipe. Dhe me thonë shqipe s'ka këtu në me thonë jo e kanë zonë pa transform. Thjesht shqipe unë e parës tash, sepse parës nuk o shbon transform. Onë qashtu në fillim. Kështu që, kur keme këta, pedin me që ta devot gauntlet. Për që ato më puthomëne. Tash onë shbon transform, thjesht s'ka mëjtë me mytë. Dejt e level 3 ka mëjtë, okej. Okay. Atër shqipe në ka jetë e evil. Evil shqipe onë shtë gjehnemi, apo shmelon, onë shtë seni keq. Te këtu shqipe është dy persona mund më konë shqipe këtu lideri. Ose që këtë Void Monarchy ose shqipe Deathbringer. Dhe me thonë shqipe që ta dy t'jën shumë të forë, që s'pe ditë cili për këtu në është. Mirë po, qësh mujna shqipe na me ditë është, mi shti mundesh. Qashtu është? Që tu dijet ku shumë baba. Dhe me thonë shqipe ka fitu i 4-ti. Oh my god, okej. Okay. I kaltër të shqipe është, vesh pak, i kaltër të janë shqipe Void Monarchy, që shqy thash, që kjo që kushtën 3.000 shqipe. Ta me thonë që kjo ka fitu i kaltër të. Atër, pro t'ja nisë mi mja qit, 20 Shadow Valkyra. Këta Shadow Valkyra t'hupin edhe i dolin pi për masë, që a thash. Qumër që ka bonë, pasha Allah. Këshyre shqipe vesh sa i bukurë, në shirë. E në to e pa shqipe, besaj që kjo ko mu konë shumë i fort, në besam një mu. Tja qesmi shqipe sentinilat, tja qesmi një 40, pak ma shumë, mi qitë, qashtë. A bërë me ditve që shdo kënë këta, oh, okej. Okay. A je gati, që një shpotën, ej. Hu, qyre be që shpi gjungë, qyre shpa shkam përpjet. Oh. Edhe kjo po bojnë ka transform.
E kanë myt, po po transform të leshit. Nuk e di shqipe pse po më kruat una të nkonjem të ojkujt vlo. Mos ashtu më përmen e kush për juve. Da me thonë shqipe shkatëruen këta të kushit. Thjesht jenë kanë shqipe të fort sepse jenë të ja pose qka kanë kësi ndurë. Shikane, vish qka kanë, okej okay. Dejte level 2. Hej, sun ka mujt ma shumë e shko, mirë. Atër shqipe na ka jetë të sekreti. Të sekreti shqipe maj fort i është. Aaa, sekretin e me është me ata që jenë ok, sekretin shqipe nuk bën me për, nuk bën me një, se sekretin shqipe ka njerës që janë nuk jenë njësis njëjtë. Se këtu shqipe ka është shqipe ky i madhe, ky që flutërën është ky i madhe, pas taj është Saitama, pas taj është Billy. Dhe me thonë shqipe ka këtu shumë që nuk jenë njësis njëjtë. Këtu shqipe jenë përzishët, apo kuptoni? Kështu që këtu shqipe nuk isha thonë unë me zgjedhë kush janë lideri, se lideri shqipe është që ky Serafini, që ky me synë, se s'ka kush e mëjtë këto. Ky nuk vdes kurrë shqipe. Ky thjesht është zët në këtë lojë. Edhe Saitomën ky e mëjtë, kush se ka pa videon që e mëjtë Saitomën, mundi me shumë e këshyrë. Mirë po shqipe, dhe me thonë Serafimin shqipe. Edhe One Punch Manin nuk peshtin list. Po peshtin shqipe në list Billin. Billi shqipe nuk është asi që kushton 999, se shqipe ju thash edhe njerë One Punch Man i edhe Serafimi e ka numrin 999 dhe edhe kjo qështo që i bjen, këta shqipe nuk vdesin kur jenë thjesht pan poshtër në për anime të veta i qështo me radh shu që shqipe lideri i qësoj njësis është Billy dhe me thonë që kjo shqipe është që ta është kena me po shqipe Bill Kingin se a, s'ka ko me mujtë kjo me bo pjanismi shqipe Billit nuk pjaqesmi këta dvojlt jojo, pjaqesmi shqipe se nuk i dijet. Se që shtu po thojnë ana po pëmysin pa pastaj adin ku po thojnë ka e pjaqes me shqipe 100 fix. Ky me lalën po t'i shkatroj ka këta. A që mërë me gurë pi gjun. Qaj bëjsh mërë me gurë këti. Me gurë këti vetëm si kur me i ro naj gjeth i lisit në ftyr. Okej okay. A din qka shqipe? Pjaqes, oh my god, okay, pjaqes me qita me balona. Pjaqes me qita me balona. Qka bëjnë këta me balona mërë? Aaaa, qa kini me bomër ju? Oh my god, okay, shqipe një të e po, pishka të rënë. Pishka të rënë shqipe me rënë, kështu që pjaqes shqipe matë fort, okay? Sepse shqipe këta suni bëjnë kur gjonë, okay? Në qofë se shqipe, unë e përshkaj ma naltë, në qofë se këta se bënë kur gjonë, di e shqipe se thjesht këta i shkatran. Pjanismi shqipe, mi a qitë pi të që ky, Infernal Web, okej, pi qitë o pjanismi, pjaqesmi 20. Pse se shqipe e në të fort, adin? Pjaqesmi shqipe me njerë ma naltë, po e ngrismi këtë njerën, sepse onë shumë i fort kjo shqipe. Pjaqesmi qitat vetit që janë, me qenë këta, okej, ku kanë me kësi, ooo, shikane shqipe. Shikane shqipe, qita kanë mundësi e mysin këto, nuk i dijet. Po, po e mysin, aha. Kuku shumë e pas ka të fort kjo qiton që po gjun me gjelë për shqipe. Tja qesmi shqipe, aha, okej, okay, tja qesmi qita shqipe, tja qesmi nja... Nja 5-10. Oh my god. A besoni shqipe është të ma blokua dhe kompjuterin qatë shpejt. Sa i fur! Ani të e po i shqipe, sa jenë të e sulmu edhe s'po dërzuhet, pasha Allah. Sa i fort kuka aj pasha zotin. Qyrë në më shqipe, sa shi gjetat ja kanë gjujt në trupe dhe s'ka vdik ha. Që kjo shqipe shumë i fort ashtë ta. Qyrë në ej, valla. Qyrë më këta në qafi po s'ka në këta njerëz. Qyrë më ka 3-4 njerëz kuka në main event. E pa shqipe, i ka shkatrue. Para me në njoj shqipe, qyrë në gjithë taj akum qitë 5-10. Shikane sa kushtajnë 40,000, bile bile dhe kompiterin me kam bloku. S'kanë mujtë kur gjomi bon shqipe, shkurte shqip. Të qesë me shqipe që ta që gjujnë, a dhe këta e shumë dapë, këta shqipe janë që e gjujnë bonkën kinëse. Kitë parë është e mushtë kja. A, po, po.
Jo, marë birë se kur Johnson i bën i këti, këti pale kush i bën t'i shka. T'ja gjojt më shkine këta që janë kësi shtriga, që bëjnë magji, t'ja gjojnë anë një 5 leqësi. Janë shqipe shtriga me ata që janë konë laja të Tomi Gjiri me aqë tokin. Që vlëtëroj, ka oke. Qau bomërë kështu, Këshyre marë se jenë të ma bloku edhe kompjuterin, ha. Count and dole, mëre. Okej, ka fitu shqipa peti kalter ti. Pasha zotin shqipa që shumë e kam bloku kompjuterin, sa që s'kom di që me bon. Jo në shqipe nuk i kini idhe në realitet se sa ngarkes ko kompjuteri, si dhe mas me lyqet lojnë të të lekojt barra si modet, e nuk e dini se sa proces, sa sen jo është të më thonë të përnu në kompjuter ku ki me qësi, kush nuk e dini të aprovën vete dhe shini se sa ke që është ku të ki ka shumë njerës. Paramenu me bo me qitë një mi këtu, qka ndo, dhe më thonë shqipe i ka mytë. Pja qes mi shqipe këta që janë chicken men. Pja qesmi nja 50 e nja. A, këta që gjujnë pulla. A... Okej, dhe me thonë është qyqysh po ikin. Okej, ka mësini është ta e mysin shqipe, nuk i djetë. A, e nëzunin njërën. E nëzunin njërën, e. Okej. E dhe e funit, okej, e myti shqipe dhe këton. Okej, dhe me thonë shqipe pjaqesmi pak matë furt. Okej, pjaqesmi shqipe që ta enjoyt, sepse shqipe onë shumë i furt kjo. Këta shqipe janë kësi enjoy, që fluturajnë, enjoyt me flok. Qyshe dini ju? Tja qesë me qëta? Ka, që mërë që i ka bo, i ka shkrin. Vesh një ka jetë. Qyhe, headshot ja ka ngull, pasha, Allah, qyshe. Nuk besej që mujnë diçka qëta me bo, ha? Po ku ki me i këti tash? Aj, po mënohet kjo me bon të shkaj, shqipe po... Da me thonë shqipe që që kyne, për ka, sulmin e keq në fillim ku pe qes, ku pja bën me qato gjel për të në vuvu, që që aja po mytë shumë. Se më konë që ta i kishin mytë këto moti. Shërë në mëre sa shumë pja qes, dhe i ta shqipe që kyshë shumë i forta. Pja rritmi shqipe dozën, pja qesmi, dhe Pegasusa. Pegasusa shqipe janë këta që flut... Jo, këta fluturajnë. Pja qesë që ta Raver shqipe, që janë me qenë, janë shumë të fort. Pja qesë... Gjasht. Edhe këta zbesej, okej, edhe këta shqipe zbesej që kanë mujtë dishka mi bo, okej, edhe këta jetësën. O, zët, okej, pja rritë mi shqipe do zën të që kjoj varë jorë ofra. Që ta shqipe jenë të fort, pja qesmi një aldhejt. Këta shqipe jenë shumë të fort, besej se që ta kanë me mytë, shumë jenë të fuqishëm këta, i njo këta, fort mi këta bonë edhe super bonë transform qëta. Bonë transform. Që ta kanë mundësi e mysin. Të ndohë, mërë këto, sem të po.
fitu i kaltër ti. Are you fucking kidding me? Aaaa, sa i fort i koka i shipe që ky pasha Allah. Tja qes me shipe hejtësin, hejtësi shipe anë shumë i fort. Ky shipe anë është hejtësi, thirat zoti i vdekjes. Adin në loj, kështu më se meni për që ky shipe anë është hades, anë shumë i fort ky shipe. Anë është zoti i gjenemit apo qështu t'i shka. Nuk e di, adin shipe anë është për në loj e kon fjale, një për një trale. Ta këshirëmi. Këshirëne. Shërna qa pi bëjnë shqipe, prejnë ka rejkë që qa pi bëjnë këtina. Oh, kjo kom jau kojtë njënën pi ofër tash. Shërna sa shpota. Oh, qka të ndullë me? O, se jam të po. O, që ku ja ka qitë qëndë? Që ku ja ka qitë qëndë? E myti pasha, që mërvesh edhe një ka jetë? O, që be ku pe qëtë qëtë o. O, vesh edhe një ka jetë oj shipe. Qërën e mërë, e myti, e shkatraj një me një këta. Shërën e betë që qëta sena që pi gjuna. Nuk e di ku shonë të rrugë, a që kjo koka e lo gjallë. Okej, a lo gjallë është të nej që pi që kjo hades, se komo si e mytë në fundë, nuk e dihet. Aaaa, e dita shqipe si t'ju afrot, ishka tre shqipe apet. O, zës, pa muj me besu sa m'ka marrë kosh kjo, ja. Ajde, shipe, t'ja qesmi pra, ajz gjajon t'a shipe. Këta shipe e në kësit mëla, ja. Treve shpja qesë shumë është. Qka mërë kjo, kuku. T'ja qesë shipe pra Thorin. Thorin ashtë a mundet me i bodi shka. Që mërë e i shka treja dhe Thorat pasha zotin, shipe e në të e pa. I ka shkatrua dhe këta. Kush mundet me të mytë ty? Ajde, aaa, Odini. Odini shqipe on shumë i fort, kështu që pjaqes shqipe vetëm 2 Odina. Okej, se shumë është mjaqit ma shumë. Se edhe Odini gati është të kjo ofër. Qiko është bjeli, ajde të e po. On është gati në krasim me këton. Kështu që 2 bëllon. Që më rapet i ka mytë. A ne pra ma shumë Odina po të duka në ty me t'i qitë. 12 Odina, a mun është mi mytë. Mun është mi mytë a momen. Që ma, që që faj flokë po s'ka. Aaaa, mytë shqipe. Arsua shqipe pse e kanë mytë këta Odina të është përshak se nuk e kanë lonas me gjujtë qatë gjendë për tëna, po kuptani. Kështu që i kum qitë shumë Odina shqipe, pëse që duhet vesh që kaqë, gjosh. Apet i ka myti, në toj po shqipe, i ka myt apet këta. Da me thonë shqipe parës pat shumë e son e boni qatë senën. Ok, ta shumë shqipe dragoni apo mundet me myt. Apo mundet shqipe dragoni me myt. Jo, s'po mundet me myt. Emperori mundet me myt. Emperori shqipe është ky që është i Japanve, ky Shogun. Amo është shumë i forë, shikane. Që ky mundet me myt. A, që ky mundet. Jo, bërë. Po, shalë, okej. Dhe me thonë që, ajde vesh pak tja qese edhe gjithë dretë kingin, që ose edhe që kjusë mundet me mytë, besej që edhe të është balë. A, që kjusë mytë, a, kjusë është me okëllë, e mytë. Oh, i ka mytë, apet, i ka mytë. Qka është për kjusë? Pja qesë për edhe njerë që tonë shqipe. Pja qesë që ta dinozaurat, që i mytë edhe që ta. Pja qesë Apollon, aaa Apollo e mytë. Apollo e mytë me shigjit. Ku
kush mundet me ah helikopteri, ah helikopterat mund me myçi pse nuk mund me rrok, se kjo është nalt. Okej. Okay. Hajde. A dhe nalt pe gjyka këtë senën. Okej. Okay. Oh, me kanë me myt mëse dal me bohur më no. Ah, Igni Slasher, ç'kjo është i fort. Igni Slasher 20, hajde. Igni Slasher. Igni Slasher por dhe shipe. Okej, okay, atë shipe pra. Kush mund të shipe me myt çet billin? I vetmi që mundet me myt është mundet shipe me myt impostori. I vetmi impostori shipe me myt. Kështë ja thikën. Që që ka të bëmër? Oh, që ja ka ngull drunin. Okej, okay, fitaj. Okej, okay, da me thonë shipe që që kini vrejt edhe ju nuk po du me vazhdu mo. Po me neje kini po shipe se kush ka qenë lideri my fort. Lideri my fort shipe për ketve ka qenë Billy. Billy shipe është një ndër prej matë forteve saj për ketë liderave. Ta shiu mës mi përzini me thonë Saitoma këta. Ata shipe janë, ju kumë thonë, ata janë se, luftotar, janë random dhe me thonë sekret. Ata shipe nuk kinë njësi. Billy shipe është një ndër prej matë forteve prej liderave. Kështu që nëse dëni me ditë e totë i lakuret kush është lideri my fort, ata shipe është Billy. Kështu që shipe ka qenë që ka pjesë shumë e gjatë, nëse po dëni shipe ma shumë dishje, që ka me bon loj ndeshje shipe me këta, më kalzoni shipe në komente, ose ma jep një shipe një menim, a ka mund si në kretë komente që tu me madhon në i menim, kën me kën po dëni me rukë edhe sa me sa po dëni me rukë, ose ma jep një një ide, me nëni. Ka që ka qenë shipe kja, like, comment, më saran qenë me modhe me bo subscribe, David do në rasë, juroj të zotë, ju dhash pasur, ju falim të shetë, dhe qëtë mune të një, miru pavshim, do shime shumë shpet në video të rasë shime. Bye bye.